25 dhjetori është një ditë e shenjtë për besimtarët e krishterë. Është lindja e Krishtit. Si çdo krishtlindje, edhe këtë vit u mbajt në kishën Apostull Pavlishën Asti në Durrës, mesha e krishtlindjes. Ajo nisi që në orët e para të mëngjesit të sotëm dhe u ndoq nga dhjetra besimtarë. Ritet fetare bashkuan besimtarët në lutje për krishtlindje të gëzuar, ndërsa në fund të gjithë kanë uruar njëri tjetrin për mirësi, paqe në familje. Kori i kishës së fëmijëve pas ceremonisë kënduan për të pranishmit këngë festive për krishtlindjet e vitin e ri. Krishtlindja na jep shpresë sepse është dita e madhe e lindjes së shpëtimtarit. Ndaj dhe duhet ta kalojmë duke lënë pas krahë gjithçka që na ndan, por të fokusohemi tek ato që na bashkojnë, tha At Spiro Kostoli. Gëzuare për shumë vjet, krishtlindjet, lindja e Krishtit patjetër është një festë shpirtërore në radhë të parë, por edhe njerëzore, edhe mbar njerëzore, sepse është një festë ku neve na kujton, është një ngjarje që neve na kujton që Perëndia nuk e braktisi njeriu. Dhe përderisa Zoti nuk na ka braktisur, gjithmonë ka shpresë dhe gjithmonë kemi atë sigurinë dhe garancinë që Zoti është me neve. Uroj që këto krishtlindje të jenë një festë në çdo familje shqiptare, duke gëzuar të gjithë me njëri tjetrin dhe duke që ndruar të gjithë pranë njëri tjetrit, duke hedhur te çdo vështirësi dhe çdo gjë e cila na largon dhe nga Perëndia por edhe nga njëri tjetri. Dashuria për njëri tjetrin është shumë e rëndësishme. Dashuri për të afërmit tan dhe për të gjithë njerëzit edhe për Zotin. Gëzuar dhe për shumë vjet këto krishtlindje qofshin të bekuara dhe viti i ri 2022 qofti begat dhe me shëndet për të gjithë. Gëzuar dhe për shumë vjet. Dreka tradicionale e krishtlindjes ja lë vendin më pas ditës së madhe për besimtarët e krishterë, siç është krishtlindja.